Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Debati ashpër midis Arbrit dhe Keratitos në studion e Big Brother VIP. Pra emi sotëm nga ka surprizuar pa fund, si fillim largimi i Orta Gexharit, më pas rifutja e 4 banorve të eliminuar në shtëpinë e Big Brother VIP, të përzjedhurit ishin Efi, Kiara, Ronaldo dhe Bledi. Pasi Arbana ka bërë të ditur emrat e 4 banorve të cilët do të rifuten sërish sonte në shtëpinë e Big Brother VIP, ka qenë komenti i Arbrit i cili ka ngacmuar banorët. Ai është shprehur duke thënë: "Mos harroni të merrni me vete edhe një freskuese, sepse vetëm gjë që do bëni aty brenda është të bëni fresk Luizit." Ndërkohë Efi ia kthen duke thënë: "Po, do marr me vete kondicioner." Më pas Arbri ka vijuar duke i thënë Kiarës se tani nuk ka më nevojë as për hapësirë dhe as nuk e lë më që të rrjedh. Pasi duke parë se çfarë bëhet jashtë dhe fansat që mbështesin Luizin, është e ditur se ajo nuk do dojt largohet më nga Luizi. Ka qenë Kiara e cila ju është kundër përgjigjur duke thënë se nuk kam më nevojë për hapësirë, kam marr hapësirë mjaftueshëm. Nuk kam se si ta lë burrin vetëm, është shprehur ajo. Nga ana tjetër ka kërkuar opinionistëve që ta mirëkuptojnë atë e të mos japin komente të tilla për të edhe gjatë prajmeve. Mirpo përveç Arbrit edhe Jacqueline ndan të njëjtin mendim që Kiara nuk është e sinqertë në dashurinë e saj kundrejt Luizit. Jepni mendimin tuaj në komente. A mendoni vërtet se Kiara është ndikuar nga ndjekësit e Luizit për t'u afruar akoma dhe më tepër me të? Dhe ajo duket e drejtë rifutja e 4 banorëve të rinë në shtëpinë Big Brother VIP?